Raportet e fundit. Air pollution. Are diesel cars always the biggest health hazard? Ndotja e ajrit, a janë makinat me naft gjithmonë rreziku më i madh I shëndetit, hazard, rrezik. Sales of diesel-powered cars fell dramatically last year, declining more than 17% compared with 2016. Shitjet e makinave që punojnë me naft ra në mënyrë dramatike vitin e kaluar, duke rënë më shumë se 17% në krahasim me 2016-ën. People within the industry blame anti-diesel rhetoric from the government, local authorities and clean air campaigners for eroding consumer confidence. Njerëzit brenda kësaj industrie fajsojnë deklaratat influencuese në thelb anti-naft nga qeveria, nga autoritetet lokale dhe nga aktivistët për ajër të pastër që I kanë fjalë për fjalë erodë zhgërrye, që I kanë ulur konfidencën e konsumatorit. They insist that modern diesel engines are actually very clean and the health risks have been overstated. Ata insistojnë se motorët modern që punojnë me naft, pra motori makinës I një mjeti, pra jo motorcycle ose motorbike, janë në fakt shumë të pastër dhe rreziqet e shëndetit për shëndetin janë egzageruar, overstated, janë tepruar. They also say that they can play a vital role in helping to cut carbon dioxide emissions in order to meet climate change targets. Ata thonë gjithashtu se mund të luajnë një rol thelbësor për të ndihmuar në reduktimin, në uljen e çlirimit të dioksidit të karbonit në mënyrë që të arrihen objektivat e ndryshimit të klimës, pra meet targets kemi marrë që niveli 2. So, have modern diesels just been getting a bad press or do they represent a serious health hazard? Pra, a kanë marrë nam të keq, bad press është bashkësi shpreha, fjalë për fjalë shtyp I keq, del lajm I keq në shtyp. A kanë marrë nam të keq makinat moderne me naft apo a përfaqëson ato një rrezik serioz për shëndetin. The reality is not as black and white as you might think. It's true that some diesel engines produce fewer toxic emissions than some petrol engines, but by and large, petrol remains the cleaner option. Realiteti nuk është aq I thjesht sa duket, pra bardhëzi, siç kemi dhe në shqip pak a shumë, vetëm se ne kemi bardhëzi në anglisht do të fjalë I bëj që të jetë zi e bardhëm, pra black and white nga ç'mund të mendoni. Është vërtet se disa motorë që punojnë me naft prodhojnë më pak çlirime toksike sesa disa motorë që punojnë me benzinë, por në përgjithësi, by and large, benzina mbetet opsioni më I pastër. Although both petrol and diesel engines convert chemical energy into mechanical power by burning fuel, they do so in different ways. Megjithse si benzina ashtu dhe naftë, si motorët me benzinë dhe ata me naftë e konvertojnë energjinë e kimikateve në fuqi mekanike, duke djegur karburantin, ata e bëjnë këtë gjë në mënyra të ndryshme. A diesel engine should in principle use less fuel and produce less carbon dioxide than a petrol engine with the same power output. Një motor që punon me naftë duhet në thelb, in principle, të përdor më pak karburant dhe të prodhoj më pak dioksid karboni se një motor që punon me benzinë me të njëjtën prodhim fuqie. However, this superior efficiency comes at a price. Diesel engines produce higher levels of particulates, microscopic bits of soot left over from the combustion process.